Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne falendrojm, atë e madhrojm, dhe prej ti ndihmë dhe fale kërkojm, salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojm. Salavatet dhe selamet ja dërgojm familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnikë dhe të sinqert, dhe me gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Për hajr ju qoftë bajrami, me fat ju qoftë bajrami. Me bariqolla ju qoftë kjo ditë e madhe e Bajramit. Ja, me ndihmën dhe përkrahjen e Allahut xhallal, erdhëm edhe deri fundi i Ramazanit dhe fillimi i ditës së gëzimit, ditës së harres, ditës së lumturisë, ditës së dhuratave, ditës së shpërblimeve, ditës së optimizmit dhe fillimit dhe vazhdimit të veprave të mira edhe pas Ramazanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur fori për agjërimin, tha agjëruesi ka dy gëzime. Gëzohet kur gëzohet kur han iftarin dhe gëzohet kur takohet me Zotin. Mes atij gëzimi dhe këtij gëzimi është edhe gëzimi i Bajramit, që ja ndihmoi Allahu dhe i mundsoi ta përfundon Ramazanin me adhurimet e veta dhe të vënë në ditën e Bajramit. Bajrami është një festë e madhe me kuptime shumë dimensionale. Bajrami është falëndrim ndaj Allahut që i ndihmoi me e kry adhurimin e momentit dhe kohës. Bajrami është gëzim se arriti me sukses përfundon një detyrë. Bajrami është gëzim se ndan gëzimin me gjithë muslimant anë mban botës. Do thotë solidarizohet me gjithë muslimant anë mban botës. Bajrami është gëzim mbrenda familjes. Ulen të gjithë së bashku në sofën e Bajramit, ja urojnë Bajramin njëri tjetrit, e manifestojnë gëzimin me të mirat e Zotit, dhe ajo dit është një dit e madhe për besimtarët, të rriturit, pjekurit, por edhe për fëmijët. I gëzohen Bajramit të gjithë muslimanët, po i gëzohen Bajramit edhe ata musliman që ndoshta nuk janë shumë fetarë, por e lusim Allahun që gëzimi i tyre për Bajramin, festimi i tyre i Bajramit bëhet sebeb që kjo xhiz e imanit që është në zemrat dhe mendje tyre zmadhohet dhe shtohet e bëhet dritë e madhe që ndriçon zemrën dhe mendjen. Në lidhje me Bajramin, Allahu dhu xhelal na tregon se duhet të gëzohemi të mirave Zotit. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu innahu khairu mimma yajmaun. Thuajt begative të Allah dhe mëshirës e ti le t'i gëzohen, se kjo është më e mirë edhe më shumë meriton t'i gëzohemi, se sa pasurin që e grumblojmë. Pa dyshim që në këto momente falëndrojmë Allahun për të gjitha këto të mira që ne ka dhonë, mëshirën e ti që e ka lëshu vazhdimisht mbi ne, për forcimin që ne ka dhonë, dimën që ne ka dhonë, e falëndrojmë atë dhe i gëzohemi kësaj. Bajrami, si që thot një hoqë, po të bënin të kbir zemrat tona ashtu si që bëjnë gjuhët tona gjatë Bajramit, do të shkatronim grumbuj të mëdhej të armiqve. Po të bashkoheshim në jetën tonë si që bashkojmi namazin e Bajramit, po të shim se do të ndryshonim historinë. Po që se përshëndetin zemrat tona, shpirtin tonë, si që përshëndetin duar tona gjatë Bajramit, do të bëheshim më të fortë edhe më të përbashkët dhe do të eliminonin të gjitha sebepet e përçarjes. Dhe po të buzëqeshin shpirtin e tonë, ashtu si që buzëqeshin gjuhët buzët e tona gjatë Bajramit, kjo do të na bashkonte dhe të na afronte. Dhe po të stolisnim sjelljen tonë, ashtu si që stolisim veshmbathjen tonë gjatë Bajramit, do të bëheshim umeti më i bukur në fytyrën e tokës. Andaj, Bajrami duhet të ngjallë tek ne optimizëm, duhet të jep energji të re, që të vazhdojmë në rrugën e ibadetit, në rrugën e zhvillimit, në rrugën e përparimit. Po, kur i themi këtë fjalë, kemi parasysh se nuk mund të jemi shumë edhe të gëzuar, kur ka musliman që rënkojnë, musliman në Siri, edhe ata në Burma që janë plagët e këtij vitit. Por elusim Allahu dhu xhelal
që Allahu t'i gëzon ata në këtë ditë bajramit me fitore, me suksese, me ngadhnjime, me bashkim të forcës të tyre, me realizim të andrave të tyre, me ndryshim të historisë moderne të popullit dhe vendeve të tyre. Lusim Allahun që dvazhdon të lëshon mëshirën e ti mbi ta dhe fitoret dhe sukseset që vinë nga Allahu tek ata. Andaj, i kemi parasysh edhe këto dhimbje, po duat e tona për ta në këto ditë bajrami, do të bëhen sebeb që të ndihmojnë ecin për parat të tyre. Duat tona për ta të regojnë se si kemi haruar. Duat tona për ta, insha Allahu Teala, bën forcë që i shtyjnë ata me ecë për para. Të ndëruar dhe zër, bajramin të gjithë e gëzojmë, edhe ata që kanë agjeru, edhe ata që se kanë agjeru. Dhe lusim Allahun që ata që si vjet u iku kjo shans e pendimit, kjo shans e ndryshimit, kjo shans e përmisimit, letë nalën, letë mendojnë, letë logikojnë, letë fillojnë të kuptojnë se që ka 30 ditë shku në shpejt, do të harohen nesër pas nesër, por i gëzuar mbetet ai që arriti të dominon pasionin e ti, epshin e ti, shejtanin e ti dhe agjeroj, dhe do t'jesh i pikluar i mërzitur ti që t'iku ki Ramazan pa agjeru, nuk arrite sukses dominosh dhe sundosh epshin pasionin dhe shejtanin tam. Andaj, letjet ki gëzim i bajramit, gëzim për të rikthyer edhe njëherë në përcaktimin e raporteve tona me Allahun, krijuesin ton, që na jep suksese dhe bereqete dhe të ecim përpara me ndihmën e Allahut. Urime dhe për shumë vite ky Fitr Bajram, Allahu na dhashë mira dhe suksese dhe bereqete në jetën tonë, të familjes sonë, në jetën tonë individuale dhe jetën tonë kolektiv. Allahu, popull shqiptar, i dhash ditë të bardha, i dhash udhëheqësi që e çojmë përpara ka e mira, ka e devotshmeja, ka e dëlira, ka e ndershmeja, ka e mërashmeja, i dhashtë Allahu leadership që kanë frikë Zotin dhe i përmbahan urnave dhe mësimet të tia dhe nuk kanë kompleks për fes. Allahu i dhashtë popullit tonë ditë të bardha, i dhashtë mundësi që t'i gëzojnë të drejtat e tyre dhe të mbrohen nga zulumi dhe padritësia që her pas here mundohen disa politikanë t'ja imponojnë popullit tonë edhe njëherë për shumë vite dhe për hajrë dhe me beqëllë qoftë. Ky bajram, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.